Cilat janë rregullat për të lëvizur në vendet e BE-s? Çfarë duhet të dini dhe çfarë duhet të keni kujdes? Cilat janë shtetet që lejohet dhe ku nuk lejohet të udhtoni? Shpërndajeni këtë video informuese. Nga 1 janari i vitit 2024, qytetarët e Kosovës do të mund të udhtojnë pa viza në vendet e zonës Schengen. Udhëtimet pa viza shërbejnë për vizita turistike, çështje familjare ose të ngjashme. Faqja qeveritare Integrimi Evropian i Kosovës ka ndarë disa informata për shumën e parave që duhet të kenë me vete qytetarët e Kosovës që do të udhtojnë për në zonën Schengen pas 1 janari 2024. Sipas kësaj faqe, si udhëtar me të arritur në pikën e parë kufitare të Schengenit, nga policia kufitare, juve mund t'ju kërkohet nëse keni dëshmi të mjaftueshme financiare për udhëtimin tuaj. Sasia e këtyre mjeteve varet nga dy grupe faktorësh: 1, nga numri i ditëve që do të qëndroni dhe shteti të cilin e vizitoni, dhe 2, nga ajo nëse do të qëndroni në akomodim me pagesë si hotel, apartament apo tek të afërmit tuaj. Nëse deklaroni se do të qëndroni tek të afërmit tuaj, duke ofruar adresën dhe kontaktin e tyre, varësisht se cilin shtet e vizitoni, shuma e mjeteve është rreth 30 deri 50 euro në ditë për person. Nëse deklaroni se do të qëndroni në një hotel apo apartament, apo çfarëdo akomodimi tjetër me pagesë, varësisht se cilin shtet e vizitoni, shuma e mjeteve që duhet të ofroni si dëshmi financiare është rreth 50 deri 100 euro në ditë për person, thuhet në njoftimin e faqes Integrimi Evropian i Kosovës. Tutje në një njoftim thuhet se akomodimi nga miqt apo familjarët mund të verifikohet duke kontaktuar drejt për drejt mikpritësin me telefon ose duke verifikuar adresën e tyre përmes policisë. Derisa verifikimi i mjeteve të mjaftueshme financiare mund të bëhet në disa forma, duke ju kërkuar të tregoni para të gatshme, cash, kartel bankare, kartë krediti, letër konfirmimi nga një konferencë apo seminar, që mbulon shpenzimet tuaja për akomodime ushqim, dëshmi për pagesën e hotelit apo çfarëdo konfirmimi, a dëshmi e tjetër për kostot tuaja gjatë udhëtimit. Çdo shtet i Schengenit përcakton shumën. Ju lutem konsultoni faqen e internetit të shteteve anëtare të zonës Schengen, të cilat planifikoni t'i vizitoni. Pra, shuma ditore dallon nëse vizitoni Greqinë, Kroacinë apo nëse vizitoni Zvicrën apo Norvegjinë. Për fund, ju nuk keni nevojë të keni të deponuar sasi të caktuar të mjeteve në bankë, por ju duhet të dëshmoni që keni mjetet mjaftueshme financiare për të mbuluar qëndrimin tuaj atje duke përfshirë kostot për kthimin në Kosovë. Me datën 1 janar të vitit 2024, qytetarët e Kosovës do të mund të lëvizin lirshëm në 10 vende të Evropës. Liberalizimi i vizave mundëson udhëtime pa viza vetëm deri në 90 ditë brenda 6 muajsh, në cilin do nga 27 shtetet anëtare të asaj që njihet si zona Schengen. Por udhëtimet e tilla duhet të shërbejnë vetëm për vizita turistike apo çështje familjare dhe nuk nënkuptojnë asesi leje pune ose përfitime të tjera. Në vitet e fundit mira qytetarë të Kosovës kanë marrë viza pune për në vendet e BE-s, e sidomos për Gjermaninë. Vetëm vitin e kaluar, numri i vizave të punës të lëshuar nga ambasada e Gjermanisë në Prishtinë është rritur për 110% në krahasim me vitin paraprak. Kosova aktualisht është vendi i vetëm në Ballkanin Perëndimor, qytetarët e të cilit nuk mund të lëvizin lirshëm në zonën Schengen. Agjencia e Statistikave të Kosovës nuk ka ende të dhëna për vitin 2022 edhe për këtë vit, por ato të vitit 2021 tregojnë se nga Kosova janë larguar mbi 42.000 banorë për arsye të ndryshme. Në mesin e tyre është edhe punësimi. Sipas ASK-s, shumica e tyre kanë qenë legal. Nëse qëndroni tek të afërmit tuaj, varësisht shtetit që vizitoni, shuma e mjeteve është rreth 30 deri 50 euro në ditë për person. Nëse qëndroni në një hotel ose apartament, varësisht nga shteti që vizitoni, shuma e mjeteve është rreth 50 deri 100 euro në ditë për person, transmeton në revista Monitor. Parlamenti Evropian ka votuar tekstin për të cilin janë marrë vesh vendet e Bashkimit Evropian që edhe kosovarët të udhëtojnë pa viza në zonën Schengen. Gazetaria e RTK-s nga Brukseli, Gjeraqina Tuhina, tha se ky votim nënkupton kjo se nuk ka më dilema se kosovarët do të lëvizin pa viza nga 1 janari i vitit 2024. Bëhet fjalë për përfundimin e të gjitha procedurave vendimmarrëse sa i përket liberalizimit të vizave për Kosovën. Nuk ka dyshim se do të kalojë nesër me shumicë dërmuese votimi mbi liberalizimin e vizave, marr parasysh se PE ka qenë promotori më i madh i heqjes së regjimit të vizave për qytetarët e Kosovës,
andaj rezultati si i tillë do e dëshmoj gjatë ditës së nesërme, tha ajo. Si pasaj, një ditë më vonë të mërkurën më 19 prill është në nënshkrimi i ceremonisë së aktit ligjor. Në ceremoni do të marrin pjesë edhe presidenti e Parlamentit Evropian, një përfaqësues i presidentës suedeze të Këshillit të Bashkimit Evropian dhe ka gjasë që të marr pjesë edhe zëvendës kryeministri i Kosovës, Besnik Bislimi, në konferencën për shtyp, jo në ceremoninë e nënshkrimit. Me këtë përfundon gjithçka. 20 ditë më vonë hyn në fuqi me shpalljen në gazetë zyrtare dhe krejt çka pritet. Është momenti kur qytetarët e Kosovës do udhtojnë pa viza. Konform vendimit edhe tekstit të miratuar, kjo do të ndodhë më 1 janar të vitit 2024, theksoi ajo. Ambasada e Gjermanisë në Kosovë përmes një njoftimi ka bërë të ditur se nga 1 janar i vitit 2024, personat me pasaport biometrike kosovare mund të udhtojnë pa viza në zonën Schengen. Liberalizimi i vizave, i cili pritet të hyjë në fuqi nga fillimi i vitit të ardhshëm, vlen për udhëtimet e kosovarëve në disa shtete. Përcjell albiinfo.ç. Vendet që përfshihen në këtë mes janë Austria, Belgjika, Bulgaria, Kroacia, Kipro, Republika Çeke, Danimarka, Estonia, Finlanda, Franca, Gjermania, Greqia, Ungaria, Italia, Letonia, Lituania, Luksemburgu, Malta, Holanda, Polonia, Portugalia, Rumania, Slovakia, Slovenia, Suedia, Zvicra, Norvegjia, Liechtensteini dhe Islanda. Ndërka qytetarët e Kosovës nuk mund të udhtojnë në vendet që nuk e njohin pasaportën kosovare, siç është Spanja.